Përshëndetje, është ora 18:45 dhe mirë se po takohemi në lajmet qendrore në Proni Aktual. Këto janë titujt kryesor. Nis muaj Ramazanit, iftar falas në shumë lokacione. 43 vjet nga demonstrata e studentëve të Kosovës më 11 mars e vitit 1981. Reforma bojkoton procesin mësimor në UP, shkak bën grevat e punëtorëve teknike e atyre fizik. E unjohem tani më gjërësish me temet të përgaditura. Nisja e muajit të shenjtë për muslimanët ai i Ramazanit ka bërë që të ketë më pak njerëz në sheshet e Prishtinës. Madje edhe lokalet e gastronomisë nuk është se patën shumë klientë. Prishtina të hënën nuk është boshatisur, por kështu mund të duket edhe për 30 ditët në vim. E ko për reflektim e vetë për mirësim do të kenë edhe besimtarët. Largu shimit e pijeve, kështu e nisën ditën e partë të Ramazanit besimtarët islam. Po, jemi agjerushëm të ashtë kështë Ramazanin e 6-7, që agjeroj. Edhe Ramazanin që shkep në kuptu, jep solidaritet, jep poqe, jep mirësi. Po, jemi agjerushëm dhe Ramazanin me ndoj që fiks përvare duhet simbolizoj do më thonë solidaritetin me njerës tjirë. Muaj i Ramazanit ka bërë që edhe lokalit e gastronomisë të jenë të zbrazura. Gjatë ditës vizitor nuk është se gjenë shumë edhe në karriget e bizneseve. Që një kom 72 vjetë, kom shumë berët, si i ri, më konë, si kom 13, 15. E një tjetër qytetar pati një kërkes. Gjinojmë, unë kom gjinu, unë jam nervazë, s'ku mujtë me më, më po më dhejmë kujtë tjera. Nëse qishtu bajnë, a zotis të bëka budhë. Prishtina nga mbrëm mori pamje dhe atmosferë feste për muslimanet edhe me zbukurimet e vendosura nga komuna për gjatë rrugës Ibrahim Lutfiu. I pari krye qytetit për parim Rama përveç që juroj besimtarët për këtë muaj, bëri thirrje që të vizitohet edhe pjesa historike e Prishtinës. Iftar masiv synon të sjellë çdo ditë ish presidenti i Kosovës Begjet Pacolli në Hajvali të Prishtinës. Këtë ka bërë të ditur me anë të një postimi në Facebook, tani më kryetari i Aleancës së Kosovare. Në këto iftare për një muaj pjesëmarrja është e lirë për të gjithë ata që dojnë të hanë, pa asnjë procedurë paraprake dhe bëhet në kuadër të fondacionit të Pacollit që ka. E iftare falas do të ketë edhe më në qendër të Prishtinës, më sakt afër lagjës së spitalit, aty ku çdo ditë të muajit do të kenë mundësinë të shërbehen me ushqim qindra persona. E zbukuruar dhe me shumë bereqet. Kështu po nis muaji i Ramazanit për besimtarët islam në xhamin Bedri Kamberi në Prishtinë. Bile për 30 ditë të ardhshme këtu do të shërbehen iftare falas për 150 agjërues brenda ditës. Përgatitjet fillestare janë bërë. Tenda është vendosore që vjen si ndim nga komuna e tek në mbrëmje vjen edhe ushqimi. Janë të mirë pritur gjithë qytetarët, ata cilët janë agjërueshëm, për mënyrë të veçantë, në sofrën tonë të iftarit janë të mirë pritur studentet, familjet nevojtare, familjet me jetim. Iftaret e shtruara do të financohen në mënyrë individuale nga vullnet mirët. Kapaciteti i tendës është 140 deri 160 persona, varësisht edhe prej karrikeve se disa mund të jenë më të vogla, më të mëdha, pastaj krijon hapësirë që të rritet numri, mirëpo nëse ka numër më të madh të atyre që dëshirojnë të bëjnë iftar në sofrën tonë, ne mund të krijojmë hapësira të reja edhe në obor. Vetëm vitin e kaluar nga iftaret e shtruara këtu u ushqyen rreth 4000 qytetar. Derisa të hënën mysafir special ishin ushtarët e kampit amerikan të Bonsteel. Fshati Luga në Podujev është ndarë në dysh, shkaku bë çështja imamit të xhamis së re. Fshati Lugi i Podujevës është ndarë në dy pjesë. Shkak doli të jenë dy imam që po pretendojnë të udhëheqin këtë xhami. Edhe pse kjo xhami është e re në këtë fshat, po vazhdon të jetë jo funksionale. Shkak doli të jetë përgjithja e imamit të saj. Sipas banorëve të cilët nuk pranuan të flasin para kamerës numri për krasve të imamit të vjetër, është më i madh shkak që ka qenë vet iniciator që kjo xhami të ndërtohet. Ndërsa po kundështohet i riu i përgjithur nga Bashkësia Islame. Këta të fundit në Podujev nuk pranuan të flasin e duke mos dhënë asnjë sqarim për rasin e krijuar. E di që janë dy të llogall, një është kunushefs, një është cër. Një kunushefs e kum dëgju që u pranu, këta kjo pjesa kënej, kjo lagja kënej, s'po dënë me leju, qatë të tjetër problem s'ka. Televizioni e pati të pamundur gjatë ditës të kontaktojmë me dy imamet e përfshirë. Para se me fillu xhamia, kem
pas një të bimë në shkollë, si fshat, jena, unë jam kon kategori kunder, sëtë jam kunder. Këmë hënë s'na duhet gjamia se ka mu përqaf fshati, që mu mdull, u përqaf fshati. Pronja aktual mësoj se të djelen ka intervenuar edhe policia pas një të lovije të kryuar këtu. Rasti nuk është paraqitur fare në raportin 24 orësh të forcave të rendit. Lajmet nga vendi rajoni e Bota na sjell bloku i lajmeve të shpejta në rubrikën News Compact. Emisari Amerikan për Balkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, gjatë kësaj jave do të qëndroj për vizit në Kosovë, ku në mesin e temave që do të diskutojnë gjatë takimeve, do të jenë dialogu dhe dinari. Siç bën të ditur Departamenti Amerikan, nga data 10 deri më 18 mars, Escobar do të vizitoj Belgjikën, Kosovën, Austrinë dhe Malin e Zi. Në kuadër të ngritjes së kapaciteteve të këmsorisë, kompania e 2B e regjimentit të 2 të këmsorisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës ka realizuar ushtrimin fushor Fortuna 11. Ky ushtrim u realizua me qëllim të përgatitjes taktike dhe fizike për faza tjera të zhvillimit dhe ngritjes profesionale. Ushtrimi është realizuar në kuadër të planit vjetor të trajnimeve, ku ka për qëllim ngritjen e kapaciteteve lutarake në mënyrë që të përgatisë trajnoj personelin në nivelin T2, këmsoria e lehtë, detyrat kolektive të ushtarit në nivel skuadre, në veprimet individuale dhe kolektive në operacionet luftarake. Një fabrike plastike se cila ndodhet brenda parku të biznesit në Korotis të epërmet të Drenasit është përfshirë nga zjarrit të hënën. Sot rreth orës 11 kemi pranuar informatin për një incident zjarri në një fabrikë në fshatin Korotice epërme të Drenasit. Në vend ngjarje janë zjarrfiksit dhe policia, të cilët po merren me rastin. Për detaje njoftojeni me kohë, ka thënë Flora Ahmeti, zyrtare për informim në policinë rajonale të Prishtinës. Komuniteti hebraik në Maqedoninë e Veriut sot do të shënoj 81 vjetorin nga deportimi dhe holokausti i 7144 hebrejve të Maqedonisë në kampin e përqendrimit Treblinka. Natën midis 10 dhe 11 marsit 1923 u arrestuan mbi 7000 hebrej në Maqedoni dhe u burgosën në Monopol, sot kombinati i duhanit, i cili atëherë ishte kamp përqendrimi i përkohshëm. Më së shumti hebrej ka pasur nga manastiri, Shkupi dhe Shtipi, dhe nga disa familje nga qytetet më të vogla. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Hawaii, SBA, ku burri ka qelluar me thikë për vdekje gruan dhe tre fëmijët e tij, dhe më pas ka vrarë veten. Sipas policisë, vrasja ka ndodhur në një shtëpi në zonën Manoa të Honolulu. Po në këtë zonë policia gjeti thikën, me të cilën babai vrau fillimisht gruan e më pas tre fëmijët e tyre 17, 12 dhe 10 vjeç. Organizata studentore Reforma ka bojkotuar të hënën procesin mësimor pasi stafi teknik i Universitetit të Prishtinës gjendet në grevë dhe përpasoj pa pastërtia është në gjendje alarmante. Është koha për ligjëratë, mirë po atë bojkotuan. Si shkak për këtë veprim u bë higjiena cila është në gjendje alarmante këtu në Universitetin e Prishtinës. Pasi që stafi teknik është në grevë si shkak i pagave të ulta. Para hyrjes së fakultetit këta student kanë vendosur një karrikë me këtë mbishkrim. Atyre janë bashkuar edhe punëtorët e sigurimit fizik, të cilët në fillim javë kanë bajtur protestë para UP-s. Krejt këtë organizim e bën Këshilli Studentor i Fakultetit Filozofik, të cilët janë pjesë organizatës studentore Reforma. Po besoj që higjena e pastërtia në universitet dhe në fakultet nuk do duhet të ishin luks, ne vlerësojmë se këto janë nevoja bazike. Humbja orës së parë mesimore nuk ishte vetëm gjatë ditës, pasi edhe ato pasuese u bojkotuan. Qëllimisht e kemi filluar me fakultetin filozofik, për shkak se si organizatë u theqim edhe me dy fakultetet tjera. Nismës së tyre për universitetin e pas të Reforma pret që të bashkohen edhe fakultetet e tjera dhe organizatat tjera studentore. E pikrisht punëtorët që janë në grevë në kuadër të Universitetit të Prishtinës kanë bajtur sot një protest, aty edhe njëherë shfaqen kërkesat e tyre. Kjo pamje nuk është fort e hishme këtu tek rektorati i Universitetit të Prishtinës. E gjithë ky bërllog u bë tash një muaj si pasojë e bojkotimit të punës nga ana e punëtorëve teknik dhe atyre të sigurimit fizik të UP-s. E të njëjtit të hënën dolën në protest, pasi sipas tyre kërkesa deri tash shkuan në vesh të shurdhër. Ta leqis po bojnë ngritje të rrugës, po edhe kanë bllokuar pagën tonë minimale për ditën e shejt Ramazanit.
Për punën që nuk e bën, disa kompenzuar me rroga gjysmake, e shumë prej tyre nuk jo qeten fare parat. Merni me mend të nderuar, pjesa dërmuese këtyre familjeve sonte ka qenë nata e parë e Ramazanit dhe ne edhe kur i kemi marrë rrogat e plota nuk kemi pasur të ushtrojmë sofrën e begat familjarëve tonë. Kjo sipas grevesave po bëhet qëllimshëm nga palët e përfshira, duke nisur që nga qeveria. Faleminderit kryeministër, na ke ndihmue, na ke 3 pika. Kësaj këta thonë se po ju hyn në hak. Unë personalisht varen veç peqësoj rrugën me 250 euro. Në qovë se edhe një ofdit nuk dalin pogat e mija për familjen time, unë do t'jesë mshiren e aty në kolegve mropa që jënë policia. Në mbështetje të punëtorëve teknik dalin edhe një pjesë studentëve të organizatës Reforma, të cilët në fund të javës me vet iniciativë i kanë pastruar hapësirat e fakulteteve. Të njëjtit bojkotuan edhe ligjëratat gjatë së hënës. Sot mbushën 43 vjet nga demonstrata e studenteve të Kosovës më 11 mars e vitit 1981. Kjo demonstratë është vlerësuar njëra ndër to që tronditi ish Jugoslavin. E hëna e 2 e marsit shënon për vjetorin e demonstratave të studentve të vitit 1981. Ani se kanë kaluar 43 vite, njëri nga iniciatorët kujton se si kishte filluar gjithçka. Ai është Gani Koci e që aso kohë ishte student. Me 10 mars në ndaj e Sipër, ishim një grup shokësh të dy dhomave në konviktit numër 3, dhoma 310, ku isha une me Morat Musliu, një Ahmet Tahiri, ka qenë ato. Dhe dhoma ishë 312, ku ishte Jonë Zjanuzi, Kadri Kriziu, Ramadan Gashi. Grumbullimet e para nisën në orët e hershme të mëngjesit, prej menzës së studentëve e në tërë qytetin, por kishte një arsye pse piknisja ishte aty. Ku aso kohë bojnë një të lovish shumë e madhe, pritej në rend me 2 orë, 3 orë për të marrë një tabak me ushqim gjithë ato, dhe më ndumë se kjo është vendi më i mirë dhe momenti më i mirë kur bëhet rrëmuja më e madhe, të shfrytëzohet ajo rrëmuj. Ani se një si paraprinjëse e ngjarjeve që ndodhen atë vit, për pranverën shqiptare se bep u bët diçka tjetër. Me 12 vetor të vitit 1980, ne kemi pas një protest, pikrisht për shkak të gjendjes, në qendrën e studentit, në salën biblioteka që në atërë. Si pas të dhënave nga lidhja historianëve të Kosovës Ali Hadri, në këto demonstrata u vran 9 protestues dhe u plagosën 15 të tjerë. Ndërsa demonstratat e 81-tës llogaritën të jenë si lëkundëse të themeleve të ish Jugosllavisë. Qyteti Gjermani Frankfurtit ndezi dritat festive të djelen për të festuar muajin e shenjtë musliman të Ramazanit. Zyrtarët lokal dhe media gjermane thanë se ishte hera e parë që një qytet gjerman vendosi ndriçim rrugësh për Ramazan. Një tabelë e madhe që lezon gëzua Ramazanin dhe një shfaqje dritash në formë të yjeve, fenereve dhe gjysmë hënës u zbuluan zyrtarisht në një ceremoni mbrëmjeje, duke ndriçuar një rrugë këmbësorie në qendër të qytetit të mbushur me restorante dhe kafene. Qyteti Frankfurtit është qendra financiare e Gjermanisë me një popullsi prej më shumë se 750.000 banor, ndërsa është shtëpi e rreth 100.000 muslimanëve. Dritat për Ramazan i kushtohen qytetit 75.000 euro. E lajmi i fundit që sot ju sjellim është po ashtu nga bota, vetëm se në Gaza, përkundër se ka nisur muaji i shenjtë Ramazanit, aty luftimet nuk është se po ndalen. In parts of Gaza, luftimet dhe keprurse vazhduan në Gaza edhe të dielën, pa një anë pushim në horizont në fillim të muajit të shenjtë Ramazanit, duke u përball edhe me një krizë të tmerrshme humanitare që ka përfshirë territorin e rrethuar palestinez. Një anije bamirësie spanjolle me ndihmë ushqimore u përgatit për të lundruar nga Çipri në rripin bregdetar të Gazës, ku OKB-ja ka paralajmëruar vazhdimisht për zi buke. Grupet e ndihmave thonë se vetëm një pjesë e furnizimeve të nevojshme për të përmbushur nevojat themelore humanitare janë lejuar në Gaza që nga tetori, kur Izraeli e vendosi atë në një rrethim pothuajse total. Lufta e nisur nga sulmi i Hamasit në Izrael më 7 tetor ka vrarë mbi 31.000 palestinez, kryesisht gra dhe fëmijë. Të dyja palët kanë fajsuar njëra tjetrën për dështimin e një marrëveshjeje armpushimi. Pasi Izraeli kërkoi një listë plotë të pengjeve të mbjetuar dhe Hamasi bëri thirrje që Izraeli të tërhiqte të gjitha trupat e vet nga Gaza.
Të dashur televizionistë, ishin këto të gjitha temat e përgatitura në këtë edicion informativ të lajmeve. Për këto dhe informacionet e tjera na ndiqni edhe në rrjetet sociale. Këtu ndajemi bashkë, duke ju kujtuar se mund të ndiqni edhe parashikimin e modit për sot dhe nesër më njëherë pas pak. Mirupafshim.